Kryetari i Komisionit të Posaçëm Parlamentar për mirëqeverisjen, antikorrupsionin dhe sundimin e ligjit, Fatmir Xhafaj, doli të hënën përpara gazetarëve për të treguar rezultatet e punës së komisionit që ai drejton deri në këto çaste pa praninë e opozitës. Analiza, plani i veprimit dhe hartimi i amendamenteve ligjore po synohet të realizohet përmes një procesi të gjerë dhe profesional, konsultimi me përfshirjen e profesionistëve dhe ekspertëve të fushës, grupeve të interesit dhe shoqërisë civile. Zoti Xhafaj tha se komisioni dhe puna e tij po monitorohet nga partnerët ndërkombëtar. E kemi konsultuar procesin me partnerët ndërkombëtar. Qoftë në Bruxelles, qoftë në Washington. Dhe i kemi thënë ne do të nisim, duam të nisim këtë proces. Si sfidë për zhvillimin e vendit. Ndërsa garantoi përpara mediave se nuk do të ketë kthim pas të reformës në drejtësi të vitit 2016. Përmes këtij procesi ne synojmë të garantojmë pakthyeshmërinë e reformës në drejtësi, konsolidimin e saj të mëtejshëm dhe njërësh rritjen e eficiencës së sistemit të drejtësisë në prishmërinë e qytetarëve shqiptarë. Zoti Xhafaj tha se konsultimi do t'i digjerë, përveç aktorëve politik dhe atyre që përfaqësohen në parlament, janë të ftuar universitetet publike dhe jo vetëm, organizata të shoqërisë civile, në mënyrë që konsultimi publik që do të vinë në këtë fazë të dytë të komisionit të jetë sa më gjithë përfshirës. Për sa i përket ndryshime kushtetuese për drejtësinë, jo, nuk ka. Përveç atyre që kanë kërkuar vetë institucionet e drejtësisë. Kryetari i Komisionit të Posaçëm Parlamentar tregoi volumin e punës që është kryer në tre dokumentet e para dhe tha se gjithkush mund t'i adresohet faqes së re të internetit, në të cilën do të gjejë të gjithë veprimtarinë transparente të komisionit që drejton.